Virusi është duke u eliminuar në mënyrë graduale si pasoj e një pjesë të popullatës e cila është smur nga COVID-19, një pjesë për fat të madh është vaksinuar në mënyrë shumë korrekte dhe procesi ka ecur I vaksinimit me hapa galopante, larg prej çmërive, por pra ka ecur për mirë dhe unë uroj dhe shpresoj që ky proces të vazhdojë me këto ritme në mënyrë që fundi qeshorit ne të na gjejmë me shifra të larta të popullatës që është e vaksinuar nga së paku nga doza e parë e vaksinës. E them dhe rithem që një nga armët e fuqishme të procesit të frenimit të sëmundjes është pikërisht procesi I vaksinimit dhe që në Shqipëri ka ecur me hapa shumë mira fal prurjes së vaksinës nga qeveria shqiptare dhe ekskluzivisht nga kryeministri Rama. Ja faturoni atij këtë merit? Absolutisht po. Është merit e tij apo jo? Është merit e tij personale dhe qeverisë shqiptare, por shumë personale edhe e tij. Nuk do ta bënte çdo kryeministër që do ishte në atë vend për popullin e tij? Unë besoj se është kryeministri I duhur në kohën e duhur për të bërë këtë lloj veprimi kaq të madh në kohën e duhur dhe në një kohë rekorde për Shqipërinë. Unë kam shtuar një pyetje zonja Çomo sot për emisionin, apo ikën me pushime COVID-19? Unë uroj dhe shpresoj që virusi të largohet sa më larg kontinentit, pra të jetë sa më larg nesh, në mënyrë që dhe ne të jetojmë pak më mirë se ç'kemi jetuar në këtë periudhë 14 mujore që nga dita e parë e evidentimit të dy rasteve të para me COVID-19 në Shqipëri. E qartë, mirë, ne do të shohim fakt sepse vërtet themin që shifrat janë disi më të relaksuara, kemi parë ditë që edhe nuk ka pasur të shtruar, por megjithatë të dhënat që kanë ardhur nga Instat për 3 mujorin e parë të 2021-shit nuk janë të shumë të ulta, sepse mendimin e regjistrit tani do doja të kërkisha edhe grafikën për t'ju referuar. Sepse çfarë ka ndodhur në grafikën në të dhënat e Instatit kemi gati 9000 e disa vdekje në raport 3 mujor. Pra do t'i referohemi tani të dhënave zonja Çomo për t'u për të parë dhe për të analizuar për të kuptuar më shumë se çfarë ka ndodhur. Në 3 mujorin e parë për Shqipërinë në 2020-ën, pra kur pandemia ende nuk ishte shfaqur, sepse kanë qenë ditët e javës së parë, data 8-9 mars e 2020-s, dhe kemi pasur dy rastet e para të marsit, kemi pasur 6198 vdekje. Ndërkohë, në të njëjtën periudhë, në 2021-shin kemi 9657 vdekje. Një diferencë në fakt që nëse shihet edhe me dhënat zyrtare të vdekjeve të 3 mujorit të dy periudhave të 2020-s dhe 2021-shit, është diku tek 3500 vdekje më shumë. Pra, flasim për vdekje të cilat I referohen COVID, sepse të dhënat që vinë nga Ministria e Shëndetësisë janë për 1400-1500 raste në këtë periudhë. E vërtet, Si qëndron e vërtetë këto shifrave? Nuk marr përsipër të analizoj një për një vdekjet që kanë ndodhur për sëmundje të tjera. Unë marr përsipër të them atë numër të deklaruar vdekjesh nga COVID-19, por mos harojmë që popullata shqiptare, si në çdo vend të botës, ka edhe sëmundje të tjera, për të cilave vuan, për të cilat mjekohet, për të cilave shërohet, dhe sigurisht për të cilave ka edhe vdekje. Do thotë që nuk është COVID ai që mbizotron sot në popullat, sot që flasim lidhur me vdekshmërinë, por vdekshmëritë në sëmundjet e tjera bëjnë ecurinë e tyre natyrore si çdo vit tjetër. Dhe ju thoni që kjo zëvendëson pra gjithë të diferencë që janë mes shifrave, janë 3459 diferenca mes 2-3 mujorëve janar-mars 2020, janar-mars 2021. Atëherë unë mund të them të kundërtën në çfarë aspekti, që nuk janë vdekje të lidhura me COVID. Pastaj, cila është arsyeja e humbjes së jetës së këtyre njerëzve, kërkon një analizë pra nga institucionet përkatëse, se cili ka qenë shkaku I humbjes së jetës së këtyre personave. E sigurt është një gjë që nuk janë vdekje të që I dedikohen në COVID-19-s. Nuk janë. Vdekjet nga COVID-19-a për 3 mujorin e parë të 2021-shit janë 1049 si pas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe dua të insistoj pak të zonja Çomo, sepse ka një diferencë me 2400 vdekje. A janë fshehur shifrat? Kjo pyetje është bërë disa herë dhe është lançuar që nga, po themi, nga marsi I vitit 2020, lidhur me shifrat e vdekshmërisë nga COVID-19. Që të fshehësh një vdekje nga COVID është krejtësisht e pamundur, për arsye se njerëzit që vuajnë ose janë në kushte spitalore të shtruar, ose dikush edhe mund të mjekohet në kushte ambulatore, por
që të thuash që sa i bie bie rreth 2406 absolutisht. Ja, është një shifër shumë e madhe ndaj skepticizmi është edhe i madh kur flasim për këto shifra, sepse janë dhëna zyrtare. Njerëzit mund të jenë skeptik, por ju siguroj, sepse aty ku punoj, ditë flas për njerëz të shëruar, ditë flas për njerëz që kanë humbur jetën për arsye se jam njeriu që jam pafundësisht në spital që nga dita e parë që është shtruar rasti i parë, kështu që as nuk ka gjasa që të mund të fshehësh vdekje në këto shifra të tilla dhe e dyta nuk ka arsye. Ky duhet të ishte një bilanc lufte nëse nuk justifikohet. Se të flasësh për 2000 vdekje më shumë, kemi kaluar një vit lufte dhe në këndvështrimin e vendit ku punoj. Por kemi 1049 viktima. Por në vendin ku punoj, ju siguroj që ne vazhdojmë të jemi akoma në luftë. Jemi në luftë sepse për sa kohë që ke pacientë të shtruar, për sa kohë që ata luftojnë me jetën e tyre, dhe për sa kohë që ka humbje jete, nuk e si thua që lufta ka mbaruar. A jemi drejt fundit të luftës, unë besoj dhe jam nga ata njerëz që do lumturohesha shumë që ky fund lufte të vinte sa më shpejt. E kemi afër? Do luftojmë për të qenë afër, por vaksinimi është ajo që do të jetë arma më e fortë. Arma më e fortë dhe e dyta, jo relaksim shumë i madh i popullatës, pra jo frikë, po jo relaksim në kuptimin e lëshimit të gjithçkaje, duke menduar që mbaroi, ajo është duke mbaruar, por në një fund betejë nuk duhet të humbasësh vëmendjen, sepse në fund betejë mund të kesh shumë më tepër humbje jete si pasojë e anashkalimit apo e neglizhimit. Ndodh gjithmonë në fakt edhe me kombëtaren ton për të bërë pak dëshimin të situatës në momentet e fundit të sa ngjimon gol. Eksakt, eksakt, kështu që edhe në shumë ndeshje të rëndësishme ndodh që nëse ti e lëshon ndeshjen në fund fare, atëherë bëhet goli dhe fitoria nga fitues bëhet humbës. Mirë, në fakt to janë shifrat që ne kemi për Shqipërinë, por nëse e shohim Shqipërinë me rajonin, me ndihmën e regjisë lutem, do doja të shihnim edhe grafikën dhe hartën për 1 milion banor, pra për vdekjet, Shqipëria duket që ka një pozicionim shumë relaksues se sa vendet e tjera të rajonit, për sa kohë flasim për Bosnjë-Hercegovinën që ka 2741 vdekje për 1 milion banor në rajon dhe është zona më e kuqe, edhe sipas grafikës realizuar nga stafi i Frontline, kemi Maqedoninë që është renditur e dyta, Malin e Zi, Kroacinë, Kosovën, Greqinë, Shqipërinë, e cila është e parafundit, duke e kthyer mbrapsht, jemi të dytë në rajon për numrin më të ulët të vdekjeve sipas të dhënave për 1 milion banor. Pse Shqipëria ka këtë rezultat tani dhe krahasimisht me vendet e tjera? Së pari ne duhet të kënaqemi që kemi të lloj shifre. E dyta, kjo është një shifër e cila është e tillë për shkak të mirë menaxhimit të pandemisë që nga dita e parë që ka filluar dhe mirë menaxhimi i pandemisë duhet dini që është në gjithë hallkat, nuk është vetëm mirë menaxhim nga ana spitalore, sigurisht spitali ka një forcë të madhe në jetesën apo mbijetesën e njerëzve, por e sigurt është një gjë që kjo lloj ecurie që ka Shqipëria është fal koshiencës së njerëzve, pra bindjes së njerëzve, fal masave të marra në kohën e dur sipas asaj që është paraqitur, pra ne kemi qenë vjet në lockdown, ne kemi qenë të hapur, ne kemi menduar që qershori vitit kaluar do sillte unjo, kemi menduar do sillte ulje ose zero numrit të rasteve, që s'kishte si ndodhte që vjet ti të ishe vendi i parë që s'kishte raste në muajin qershor apo në muajin korrik dhe pikërisht muaji qershor shënon një val të jashtëzakonshme të shtimit të numrit të rasteve dhe po ashtu mbas pushimit të muajit gusht të pushuesve. Tetori, nëntori kanë qenë një tjetër val. Nëntori ishin këto janë val për në kuptimin e të dëgjuarit, ndërsa në spital nuk është se perceptohet shumë vala, sepse ne sot që flasim, edhe me atë numër rastesh që kemi, unë citoj. Sa është në spitalin COVID-19? Rreth 40. Dhe gjithmonë unë artikuloj fjalën në rreth, sepse gjatë kohës ne flasim, mund të shtrohet dikush, ose dikush mund të ndrojë jetë. Fatmirësisht mund të dali nga spitali. Mund të dali nga spitali. Dhe ka një gjë që ata që janë të shtruar, vërtet për ata që dëgjojnë një shifër jo të lartë, por ata janë 40 njerëz, janë në moshë. Edhe një jetë ka rëndësi. Patjetër, janë në moshë 32 vjeç, janë në moshë 34 vjeç, janë 41 vjeçar, janë 50, janë 60, pa janë fëmijë,
janë prindër, janë nëna, është, janë gjyshe. Është ulur shumë mosha edhe prekshmëria tek të rinj. Është ulur dhe vazhdojnë të preken moshat e reja dhe vazhdojnë të preken në mënyrë të rënd, por në mënyrë më të pakët. Ndoshta sepse vaksinimi është bërë më shumë tek moshat mbi 60 vjeç edhe kjo fashë e moshave është ende pavaksinuar. Pavaksinuar patjetër, por procesi i vaksinimit ka përzbritur së shpejti edhe në këto grup moshe. Por ka një gjë, unë e citoj që në spital edhe 3 smur po të kesh, ato janë 3 si shifër nga ana statistikore, por ama janë 3 jetë njerëzish dhe vëmendja jonë është vëmendje jashtëzakonisht e madhe dhe për ata që janë brenda. Janë 120 apo janë 40, punat e ne vazhdojnë me atë ritëm. Natyrisht, disi më lehtësuar për stafin mjekësor, por kur ti je në gatishmëri për të shërbyer njerëzve, vazhdon të bësh të njëjtën punë dhe vazhdon të jesh i ekspozuar, pa diçka i vaksinuar, ka shi rreziku që ke ndaj virusit. Patmirësisht kemi dy spitale COVID të mbyllur, apo jo? Treshin dhe spitali COVID-4 është mbyllur i pari, sepse sipas skenarit është i hapet njëshi, dyshi, treshi, katra, dhe po ashtu skenari është që mbyllet katra, treshi, dyshi, njëshi, bashkuar. Të vim sa më shpejt e kjo ditë. Urojmë shumë sa më shpejt dhe bashkuar me pjesën e spitaleve rajonale që dhe ata kanë mbajtur një peshë të madhe sipas skenarit bërë nga Komiteti Ekspertëve për Menaxhimin e Pacientëve me COVID në gjithë Republikën e Shqipërisë. E qartë. Statistikat e sot me i thamë, ndërkohë që unë duat të ndalem pak edhe tek masat. Nuk e di në dijenin tuaj, në këto kushte që jemi, me dënat që kemi, a Shqipëria gati për të pasur një lehtësim të masave, një relaksim, qoftë paktën deri në mesnatë të shtyhet ora policore. Përdorimi i maskës disi në mënyrë më të moderuar, për shembull ambientet publike edhe mund të kërkohet heqja. Sigurisht mund të ketë disa lehtësime, po na pyetën ne që jemi në kushte spitali, ne jemi ne themi jo, ne themi jo, me të vërtetën sepse e shikojmë çdo thot mbrapa një maske jo të mbajtur, por në fund fundit jemi në një kohë që mund të kemi reduktime të masave, të marra, por duke qenë përsëri i vëmendshëm për çka ndodh brenda në spitale, sepse përsëris numri është i ulët, për ata që dëgjojnë, për ne që jemi brenda, nuk është numër aq i ulët, sepse janë jetë njerëzish të kërcënuar sot që flasim, pikërisht me jetën e tyre. Por besoj se Shqipëria me këtë proces vaksinimi që ka, me këtë lloj sëmundshmërie që kemi pasur, natyrisht askush nuk e di nëse është arritur apo jo imuniteti i tufës, i shumë artikuluar në të gjitha aspektet, por ka një gjë që një pjesë e konsiderueshme e njerëzve janë infektuar apo janë smur, një pjesë shumë e rëndësishme po vaksinohen, dhe unë po e citoj fort vaksinimin sepse me vaksinimin ti ke atë sigurinë e madhe që po ti je njëri i vaksinuar dhe vaksinimi është një armë e madhe për të mbrojtur dhe mbi të gjitha për të mbrojtur nga format e rënda të smundjes. Pra, dhe një njeri i vaksinuar ndoshta mund të preket nga virusi, por të paktën nga studimet mbar botërore që janë bërë sot, ata që janë të vaksinuar deri sot nuk kanë kaluar formë të rënduar të smundjes nga SARS-CoV-2 deri sot. Fatmirësisht deri sot nuk ka pasur edhe shumë efekte të paktën që mund të jenë reflektuar në rikthim në spital të personave që efektet kanë efektet anësore kanë qenë minimaliste të paktën në grupet që janë vaksinuar dhe më mirë të kesh disa efekte anësore, dhimbje muskulare, një temperaturë moderuar, një dhimbje në vendin ku është injektuar vaksina, krahasuar me sëmundshmërinë e cila është goxha problematike në një pjesë të rasteve dhe e dyta, duhet ditur që vaksina krijon dhe një efekt shumë të mirë nga ana psikologjike të njerëzit për t'u kthyer normalitetit, sepse në fund fundit nuk është vetëm sëmundja, por është dhe jeta në shumë aspekte që duan njerëzit. Por mbi të gjitha është ajo që kryesoria është shëndeti, që është i pari, të tjerat të vinë më pas. Faleminderit për këtë fjalë dhe duhet që sigurisht që duhet jenë shumë të rëndësishme për t'i kuptuar çdo secili prej nesh sepse ruajtja e shëndetit të gjithë secilit, ruajtja e shëndetit. Kjo kohë tregoi që më e rëndësishme që kemi pranë. Ishte një vit që tregoi që gjithçka është e mundur të rregullohet, jeta jo në situata caktuara. Po përsa i përket të dhënave, ju e thatë në fakt, a mund të kemi një datë për shkakun se kur do të bëhet lehtësimi masave, komiteti teknik, keni ju dini nëse do të ketë relaksim të masave?